Qeveria e Shqipëris dhe Qeveria e Kosovës këtë muaj pritet të mbajnë bledin e partë të përbashkët, e cila do të zhvillohet në qytetin e prizrenit, ndërsa e veçan të akti takimi do të jetë formimi një fondit të përbashkët për luginën e presheves. Midet e Kosovës shkruajnë se me themelimin e këti fondi, duket se kërë Shqiptar Rama do të ambaj fjallën se nuk do të jarroj Shqiptarët që jetoj në preshev me dvejqët dhe bujanovcë. Mbledin e përbashkët të dy qeverive ka konfirmuar edhe zëvëndës kërëministri Kosovës Hajredin Kuqi. A i tha se mbledhja përbashkët e të dy qeverive do të zhvillot i avën e 2 të janarit, por nuk përmendja zgjore e fondit për presheven. Krimi i këti fondi është shmirë pritur nga lideret politikë në Lugin, pra në listët Kosovar shqiet si një kunder përgjigje e fondit Serb në Kosovë. Si pas analistëve, Shqipëria duhet të bëj presion politik bashkë me Kosovën, që të e shqiptarve në Lugin të rriten, dhe që Serbia të kryoj një fond të veçant për ata e jo të kryoj fonde me objektivat të pëqarta, Dhe për marketing politik